Veprimi i djeshëm nuk besoj se hyn në politik, hyn në vandalizëm, prandaj përgjigjja do të jetë si për vandalët. Ky ishte paralajmërimi i sekretarit të përgjithshëm të Partisë Socialiste, Blendi Klosi, pas takimit me Asamblen Socialiste të Shkodrës. Në një prononcim për mediat, numri 2 i Partisë Socialiste hodhi poshtë mundësinë e një qeverie teknike, teksa theksoi se vendi do të shkojë në zgjedhje me një PS edhe më të fortë. Mesazhi vetëm që vjen nga Partia Demokratike është kërkesa e tyre për një qeveri teknike. Pra kërkesa e tyre që tikë Edi Rama, se me Edi Ramën ata nuk fitojnë dot. Edhe në fakt kjo nuk është më problemi Partisë Socialiste, është duhet të jetë problemi i tyre që nuk arrin të gjejnë dot asnjë mundësi për të përballur me Edi Ramën në Partinë Socialiste, kështu që në këto kushte ne kemi vetëm një përgjigje, forcimin e Partisë Socialiste, organizimin e saj në gjithë territorin e vendit edhe kërkesën që jo vetëm të fitojmë 2025, por ta fitojmë atë bindshëm dhe natyrisht të tregojmë forcën që ne kemi në terren elektoral edhe përgjigjen që ne japim qytetarët për mënyrën se si kemi transformuar Shkodrën dhe gjithë Shqipërinë. Teksa u ndal tek përgatitja e socialistëve për zgjedhjet e 2025-s, u ndal edhe tek vota e migrantëve, të cilën e konsideroi si një premtim të mbajtur nga Partia Socialiste. Për këtë, ai theksoi se ka nisur puna me takimet në diaspor në mënyrë që rezultati të jetë edhe më i thellë se ai në zgjedhjet e shkuara.